Me asnjëri prej shumicës parlamentare nuk kanë biseduar dhe as që planifikojnë të bisedoj. Siç kam thënë deri më tani, unë mbetem në opozitë dhe do t'i përfaqësoj pozicionet të cilët për opinionin janë edhe të njohura. Kështu ka thënë deputetja e PLD-s Roza Topuzovska-Karevska, e cila është deputetja e vetme e opozitës që vendosi të qëndrojë në kuvendin e Maqedonisë. Në një intervistë për gazetën Utrinski, ajo thekson se mbetet në qëndrimin se deputetët e zgjedhur të popullit duhet të qëndrojnë në kuvend dhe nga aty të mbrojnë interesat e votuesve. Unë në këtë moment nuk shoh ndonjë strategji të qartë se çfarë do të arrihet me dorëzimin e mandatëve në kuvend. Nuk jam e bindur se veprimi jashtë institucioneve të sistemit do të jetë një përgjigje adekuate në luftën për demokraci, përballë regjimit të cilin po e zbaton ky pushtet. Mendoj se vendi i deputetëve të zgjedhur nga populli është në kuvend, ku duhet i përfaqësojnë interesat e qytetarëve, të cilët i kanë zgjedhur ata. Të njëjtën gjë e kam menduar edhe në vitin 2011, ku shumica e deputetëve të opozitës të udhëhequra nga LSDM-ja vendosën të bojkotojnë parlamentin, kurse PLD-ja, e cila në atë kohë ishte parti opozitare, vendosi që të qëndrojë në karrikët e kuvendit, tha Karevska, transmeton Journal.